Përse u vetë përjashtua Kosova nga Schengeni Ballkanik, Spartak Ngjela nxjerr prapaskenat e rënda. Avokati Spartak Ngjela ka komentuar takimet e mini Schengenit Ballkanik si dhe deklaratën e kryeministrit Rama se Kosova u vetë përjashtua nga ky proces. Si mund të shkojë ai në një shtet që nuk e njeh pavarësinë? Jo mos pranimi, por pranimi është kusht. Pse nuk shkoi Kosova, nuk e lejoi politika amerikane. Kosova rrezikonte po të shkonte atje, do të ketë qëndrim ndaj Ramës, jam i bindur në lidhje me Kosovën. Takimi ishte për të sulmuar sovranitetin e Kosovës, por nuk mundi ndodhë se atje ka ardhur Albin Kurti, një lëvizje patriotike. Jo e Bashkimit Evropian për negociatat është vot kundër interesit amerikan në Ballkanin Perëndimor. E kam thënë unë dhe këtë e ka thënë dhe Amerika pas meje. E shikoni Macronin si sillet vërtall se ai e bëri për interesat e tij. Është shprehur Ngjela.